dhe lisur nga data 3 fenjë djetor, këti viti dhe pushojnë së funksionuar i gjitha kazinot elektronike. Ndryshimi sotën përfshin edhe bastet sportive. Në teritorin e Republikës Shqipërisë, nga 1 janari nuk do ngrihet më asnjë qepen për baste. Dhe, ashtu siç është përcaktuar ligjin ekzistues, nuk do ngrihet më asnjë qepen për kazino elektronike në asnjë zonë të banuar në 28.000 km2 të Republikës Shqipërisë. Empoli me Baragos, gol, pastaj për një shkollë, anë shkollë.